Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Rama për kampjen e gjykatës kushtetuese dhe për shëndrimin e shtetit ligjor në kudin e mafias. Në një deklaratë për mediat, Berisha deklaroi se kushtetuta e Shqipërisë është kthyer në statusin e Partisë Socialiste. Narkomajoranca, por në fakt Edvin Gjipea, marrin pushtetin gjyqësor, në rastin konkret, pushtetin e gjykatës kushtetuese, duke bërë kështu në vend të saj interpretimin përfundimtar të neneve të kushtetutës, ky akt antikushtetues shënon përsëri zëvendësimin e shtetit ligjor dhe rendit kushtetues me kodin e mafjes dhe rendin e narkoshtetit në vendin antar të NATO-s. Vendimet e gjykatës kushtetuese zbatohen në narkoshtetin e Edi Ramës vetëm në rastin kur ato shprehin vullnetin e këtij të fundit. Tekse u ndal tek vendimi për shembjen e teatrit kombëtar, Berisha deklaroi se ky vendim u kthye në precedent për një sër vendimesh të paligjshme. Kjo ndodhi me vendimin e gjykatës kushtetuese për prishjen e teatrit kombëtar, i cili nga Edi Rama nuk u zbatua, por u hodh në koshën e plehrave. Ky precedent i rrezikshëm, i cili faktoi se mbi gjykatën dhe kushtetutën qëndron Edvin Gjipea. Për interese ti mafioze, me vendim mos zbatim në vendimit të gjykatës kushtetuese për teatrin kombëtar, a i qeli rrugën për akte të tila të tjera të ngjashme. Berisha lidhë zhvlerësimin që u bët vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe me vjedhjen e pronave në Bregdet, duke sjellë si shembull grabitjen e 22.4 hektar tokë të familjes së Edi Ramës në Vuno, si dhe pronat e bashortit strategjik të Olta Gjaçkës në Himar. Sipas Berishës, heshtja e presidentit përballë shpërfilljes së gjykatës kushtetuese është dëshmi e pushtetit absolut të Edi Ramës. Megjithse kishte deklaruar se s'kam kërkuar kurrë unë dhe IM 1 metër katror tokë, ai ishte lumturuar me klanin e tij Koleka me 224.000 metër katror tokë në Gjipe, pra me një trull më të madh se gjysma e Tiranës së dikurshme. Kjo ndodhi me vendimin e gjykatës kushtetuese lidhur me mandatin e Olta Gjaçkës, të cilin përsëri Edvin Gjipea për interesat e tij mafioze e hodhi në koshte plerave pasi deputetja dhe ministrja Gjaçka kishte lumturuar burrin e vet me 11.000 metër katror tokë publike me dokumentat falsifikuara në Himar dhe kishte shpallur me firmën e Edvin Gjipes investitor strategjik. Heshtja e president Rubrik është i dëshmi tjetër e pushtetit absolut të Edi Ramës. Berisha garantoi shqiptarët se rivendosja e shtetit ligjor dhe kushtetueshmërisë në vend janë objektivat më madhore të Partisë Demokratike.